pasimi tipër. Roganovic, takohet Gjigja, pasim në qëndër për Zaru, Bizek e gjuajtje. Gjash kuadratit, super aksion i Lacit. Roganovic, kjo gozitje! Super gol, Marko Roganovic! Minuta e 90. Kon hapësirë dhe lufton Roganovic, ka një tërheqje prava të Kastriotit, krosimi në zonë, Windon nuk arrin më pas Mazreka, kjo gjuajtje 1-0. Iva e Velkovski të godit ndërkot del Gjigja e qonë për para Mbyt Roganovic. Jackson vënohet Roganovic dhe fitues mjaft mirë i jep udhë aksionit me këtë pasim për Rengjusken.
Jam bështetën e Roganovic shërbet. Roganovic, krosimi vjen i lartë, Guindo!